Në temën e sotme do të njemi me Shqiprin dhe mardhënjit me përëndimin. Këfillimisht do të trajtojmë raportet e diferencuarat të Shqipris me alatët e mdhej antifashist pas luftës të dytë botërore. Misioni i unëras Pas marimit të luftës të dytë botërore, Shqipria kishë nevojat të ngutshme për ndima materiale dhe financiare. Për përfitimin e ndimave materiale, Qeveria Shqiptare ju drejtua administratës së kombeve të bashkuara për ndim dhe rimë këmbje, apo undrës, e cila u kryuan në vitin 1923 me pjesmarin e 23 shteteve të botës. Qëlimi saj ishte sigurimi ndimave për popujt e vëndëve të shira në luft për rimë këmbje në ekotaministë të tyre dhe këthimin në vëndet e originës së robërve të luftës. Në gushtin e vitit 1925, qeveria shqiptare në nëshkroj marveshen me undran, e cila dërgojnë në Shqipri një mision për shpëndarin e ndimave të saj. Ato filluan të vini në Shqipri në gushtin e vitit 1925 dhe vazhduan dhe në vitin 1927. Në ndimat kishin të bënin me furnizimin qoftë me ushime, qoftë dhe, dhe me pajisje që kanë të bëjnë me karburantin, çimenton dhe materiale të tjera. Duke njohur tragjedinë e shqiptarëve që jeton në Greqi, të cilët u strehuan në Shqipëri për të nga genocidi i bandave zerviste, unëra i akordon Shqipërisë një shumë prej 1.45 milion dollar si ndihmë ndaj të shpërgulurve me gjithë qëndrimet armisore të qeverisë shqiptare nda misionit të undras, që shihe i prej saj si vejgel në shërbim të anglo-amerikanve për ndërhyri në punët e brëndshmën të Shqipëris, dimat e saj vazhduan dhe në vitin 1927 ndërkohë që shumica e pjesëtarëve të misionit të Undras zhvendoset nga Tirana në Beograd, prej nga ku misioni i saj për Jugosllavinë bënte dhe koordinimin e ndihmave për Shqipërinë. Shuma totale e ndimave që mori Shqipëria për mes unë ras, arriti në 32 milion dolar. Një shumë kjo e konsideruashme për kohën, e cila letësoj sa do pak gjënë e vështirë, e cila ishte rënduar nga lufta e zhvilluar për gjatë viteve 39-24. Kras ndimave ekonomike, Undra në Shqipëri realizoi dhe riadhësimin e italianëve dhe hebrejve që ndodheshin në Shqipëri dhe dëshironin të ktheheshin në vendet e tyre të origjinës, si dhe të robërve shqiptar në kampet naziste dhe fashiste të përqendrimit. Përpjekjet e Shqipërisë për njohje nga aleatët e mëdhej dhe qëndrimi diferencuar i tyre. Pas çlirimit të Shqipërisë Enver Hoxha kërkoi nga aleatët e mëdhej njohjen e qeverisë qeveria nuk ishte dal nga zgjedhjet e lira dhe demokratike dhe kjo nuk mund pranoi nga anglo-amerikanët. Kjo gjë u pranua vetëm nga Bashkimi Sovjetik në vitin 1945. Pas njohjes nga Bashkimi Sovjetik, qeveria shqiptare u njoh dhe nga Polonia, Çekoslovakia, Bullgaria, Jugosllavia gjatë vitit 45, nga Hungaria në vitin 1947 dhe nga Rumania në vitin 1948. Nga shtetet perendimore, Franca e njohu qeverin shqiptare në 25-ën, nërko Amerikanët dhe Britanikët me dëshirë në mirë për njohin e qeverit shqiptare, kishë ndërguar në Tiranë misione diplomatikët të tyre gjatë 25-ës, duke zvënsuar kështu misionet ushtarake të dërguar a gjatë luftës. SBA përmes misioneve të tyre në Shqipëri i kërkon qeverisë shqiptare zhvillimin e zgjedhjeve të lira të vëzhguara nga të huajt dhe njohjen e marrëveshjeve të traktateve ndërkombëtare të nënshkruara me sba para 7 prillit të vitit 1939, të cilat ishin shfuqizuar me vendimet e Kongresit përmetit në maj të 44-s. Në prill të vitit 1945, ministri amerikan në Kairo, Jacobs, i cili mbulonte edhe Shqipërinë, erdhi për vizitë në Tiranë duke i bërë të ditur qeverisë shqiptare kërkesat e shteteve të bashkuara të Amerikës. Ata kishin të bënin me mosndryshimin e kufive, apo me mbajti e zgjedeve të lira, mos e kundrështarve politik të regjimit e të tjerë. Jakobs sugjeronte njojën e regjimit në Shqipëri, Nga dha ti, mbreti Zog i dërgon letër sekretarit Amerikan të shtetit, ku shprejt e shqetsimin për mos pjesmarin në Shqipëris në konferencën e paches që mbajnë në Londër pas luftës e dytë bëtërore. Sekretari Amerikan të shtetit i bërit të ditur Moskës dhe Londërës se Shëba ishte gati për njojnë e qeverisë shqiptare, me ku shajo të zhvillonte dhe zgjede të lira dhe demokratike. Britania e madhe nuk ishte dakort me këtë zgjidhje, duke që në alatë e greqis a jëmbron të pretendimet territoriale greken da i Shqipëris. Në nëntor të vitit 1925, alatët e njonë formalisht qeverin Shqiptare. Në vim të qëndrimit të tyre, Shëbaja, për mes përfajsimit të tyre në Tiran, për mes Harry Fultz, i bën të ditur qeverisë shqiptare së njimin e tyre për njohin e saj, duke përsëritur kushtet tashmë të njohura që kishin të bënin me njohin e marvesheve të nënshkruara mes dy shteteve për mbajtjen e zgjedeve të lira dhe demokratike. Ndërkohë që Britania e Madhe pranon të të një të qeverin shqiptare me kushtin e mbajtjes së zgjedeve të lira dhe zgjidjen e problemeve që kanë të bëjnë me marveshje ndërkomtare. Prishe e mardhënjëve të Shqipëris me aleatët e mdhej, Shëba dhe Britaninë e madhe. Në kundërshtim me kërkesat e Shëbaz dhe Britanisë madhe, qeveria shqiptare vazhdo në të këmgullte se marveshet ndërkomtare të nënshkruara nga Shqipëria para april të vitit 1939 ishën shfuqizuar. Ishën shfuqizuar pikrisht nga vendimit të kongresit përmetit të majtë 24-ës dhe një kosisht Qeveria shqiptare i kërkon në Shqipëri dorëzimin e kriminalëve të luftës, të cilët ishin strehuar jashtë vendit. Kjo gjë u hodh poshtë nga SBA-ja. Për më tepër, në kundërshtim me kërkesën e aleatëve anglo-amerikan, Qeveria Komuniste Shqiptare intensifikoi gjyqet politike kundër kundërshtarëve politik të regjimit, të cilët cilësoheshin kriminalë lufte duke ndikuar negativisht në procesin e njohjes nga aleatët anglo-amerikanë këmgullja i qeverisë komuniste, për mosnjohjen e marveshjeve ndërkomtare të nënshkruara para 39-ës, bajtja zgjedeve jo të lira dhe jo demokratike, më 2 djetor të 25-ës, intensifikimi i gjyqjeve politike kundur kundur shtarve politikë, të etiketuar si kriminell lufte, justuan dhe gjyqet politike kundër spiundve, sabotatorve në shërbim të Amerikanve, si pas propagandës së regjimit komunist. Kjo pati pasoj dhe largimin e misionit Amerikan nga Shqipëria duke mbyllur kështu negativisht procesin e njojës së qeverit shqiptare nga shtetet e bashkuarat Amerikës. Të njëtën rrugë ndoj që dhe procesi njohi së qeverisë shqiptare nga Britania e madhe, sidomos pas incidentit me anije të luftarake britanike në kanalin e Korfuzit. Incidenti i ndodhur në tetor të, të 26-ës, kur disa anije luftarake britanike po lundronë në urat e kanalit Korfuzit, hasën në mina detare dhe shkaktuan 23 viktima të marinës britanike. Si pas gjukatës në të hagës dhe vendimit të saj, Shqipëria o shpalë fajtore për incidentit duke u akuzuar se kishte minuar kanalin e Korfuzit, gjë që me shumë gjasa ishte vepër e Jugoslavve me djenin e autoriteteve shqiptare, pas që Shqipëria nuk ishte kapacitete për një operacion të tilë. Incidenti i Korfuzit pati pasoja diplomatike për Shqiprin, një përrit të cilave ishte dhe blokimi arit Shqiptar që ishte depozituar në Gjermani, pasi qeveria Shqiptare refuzoj të paguante gjobën e vendosur nga gjukata e hagës. si një dëmshpërblim për dëmet e shkaktuar nga incidenti i kanalit Korfuzit. Qëndrimi i qeverisë komuniste shqiptare ndaj aleatëve anglo amerikanë ishin pasojë e mendësisë komuniste që shikonte tashmë tek anglo-amerikanët jo më fitimtarë të luftës së dytë botërore, por armiqtë komunistët dhe kundërshtarët e Bashkimit Sovjetik. Në planin e brendshëm, kjo zgjedhje e qeverisë komuniste shqiptare kishte të bënte me synimin e saj për vendosjen e një regjimi socialist një partiak, duke eliminuar demokracinë nëpërmjet zgjedhjeve jo të lira. Orientimi pro-Jugoslavi qeverisë komuniste shqiptare binte ndesh me parimet demokratike të anglo-amerikanëve, prandaj ajo nuk bëri asnjë përpjekje për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike me ta. Përkundrazi, nguli këmb me kokëforci tek parimet e saj komuniste, duke e lënë Shqipërinë prej të synimeve gllabruese të Jugosllavëve fillimisht dhe më vonë të influencave dominuese sovjetike komuniste.